Miq Prizmës. Sot, mas përleshjeve të zakonshme në kuvendin e Shqipërisë, jo madhe fjallën, jo s'madhe fjallën, jo batuta, jo nuk lëvizim, jo regulloria, thymja, jo diktator, jo nese. Po të shofësh kuvendin e Shqipërisë shmuresh. E para ose në mos nuk shmuresh, edukohesh për keq, nuk e di, është më mirë të shofësh filma me vrasje se sa horrorin e kuvendit Shqipërisë. Është keq edukues në mënyrë të jashtëzakonshme për një pjesë të madhe të shoqërisë, sidomos për drejtësit. Gjithsesi jashtë, Sali Berisha paralajmëroi se mund të bëj protestë me datën 16 orë ku është një summit takim i Evropës në Tiranë. Nuk e ka caktuar Edi Rama, sigurisht e ka caktuar Bota, e ka caktuar Gjermania, Franca, kanë dakord me këtë punë. Edhe aty do vinë Schulz, Macron, do të vinë Van der Leyen, do vi Evropa në përgjithësi. Mi për Berisha ka popullin opozitare dhe në një farë mënyre nuk e kemi caktuar datën, po vjen Evropa, tha, e përmendi si fakt. Dhe kur e përmendi si fakt, do me thamë Berisha që ka shkuar në mene, që ditën që vinë ato e të ketë protestën. Të shqipytja ime është dhe të jam baje që ta të bëjnë guastafesten, i thonë italianet, ose nuk e di, refikun. Keni parasysh atë skeqin e Shkodrës, edhe ma mas të afirë në dasë, ma kuptar, vetëm refikun mas të e merë, edhe qoja këte, këtëm keni pruë, thote, të bësha mua, nëse refiku që është prisë si dasmeve. Guastafeste për italianët, Refiku është për ne. Janë ata që duan me prish gjithmonë, ose duan me përfitu, duan me prish një takim, një çdo. Sigurisht që Evropa po të ketë mendimin e Sali Berishës që Edi Rama është një kështu. Normalisht që unë nuk e kam për ëngjël Edi Ramën, përkundazi është djall. Ma Sali Berishës është djall edhe ai, domethënë nga një djall kemi kaluar në një djall tjetër, por Evropa nuk e di për të tillë. Përderi sa me organizon, e di që ka një kryeministër, në që fëse të ishte një kryeministër djallë, Evropa nuk vinte këtu. Por Sali Berisha e thotë të shfrytëzon. E shfrytëzon që të bëhem thotë në mënyrë të tillë, njeriu që proteston kur kanë ardhur ata. Praktikisht po të protestosh në atë ditë, nuk është se je duke protestuar kundra Edi Ramës, po proteston kundra atyre. Se sidoqoftë nuk është asnjë zakonin e shqiptarët që të vinë miqë ti të protestosh, ose sado që të jenë e popull protestues, sot Evropa është popull opozitar. Evropa nuk e ndan popullin opozitar siç e ndan Berisha. Berisha dhe Enver Hoxha e ndanin popullin tradhtar, jo tradhtar, opozitar, edhe sot në demokraci dhe pozitar. Kur thu popull opozitar, domethënë pretendon që të ketë edhe një popull tjetër. Jo thotë është populli imi. E kemi diskutuar edhe herë tjetër këtë punë. Të shqipyte e ime është do guxoj të bëjnë të seriosisht, unë uroj që Berisha të bëjnë. Me datën 6, kur vinë ata, këtë jetë në protest. Uroj të bëjnë këtë punë. Dhe thoni jo, ka që i keqi edhe tima, ka që i poshtër edhe tima, nuk jam i poshtër. Unë uroj që Sali Berisha të ketë guximin që me datën 6, kur vjen Macroni, Schulzi, Evropa të dalin në proteste dhe mundësish mos t'i lejoj ata për të vërtetuar se sa pesh ka në shoqërinë shqiptare dhe kush është. Me të drejtën e plot për të protestuar kundra Edi Ramës. Që në të vërtet, e di çfarë bën, po të regon se shqiptare nuk respekton as atë që ka respektuar edhe pare 100 vjetës, edhe pare 1000 vjetës, edhe pare 500 vjetës. Se Sali Berisha duhet guxojnë të tregojnë veten e ti, realisht veten e ti me 16 orë. Në qoftë se nuk delë, sigurisht ai nuk është burr, por nuk do të ishte burr fare. Sepse e hodhi si opsion. Kur e hedh si opsion, duhet ta arrish. Me datën 6, unë personalisht pres protest të ashpër, me thymje, me shkatërrim e Tiranës, me djegje, me rrëmbime e kryeministrie, me rrëmbime e televizionesh, siç i ka bërë dikur. Mundësisht të shkojnë gardë, sulmojnë gardën, të marrin armët edhe një herë ta gjujnë kryeministrin, bababababababab si gjunte. Ta fusi vendin në luftë civile. Para Evropës. Këtë lloj Sali Berisha unë pres. Tash i po ju pyes. Edhe më falni për shpendja, ti jam baj bytha ta bëj këtë punë. Sali Ramb, Sheqeri Berisha? Kjo është pyetja.